Ne nuk kemi edhe një datë të caktuar, natyrisht se do të njoftojmë me kohë për këtë datë, po gjëja më e rëndësishme është që marrëveshjet e tilla në asnjë mënyrë nuk bën të lejohen së zbatuarin në Kosovë, sepse në Kosovë nuk mund të mbijetojnë edhe Republika edhe Zajednica. Ose do ta kemi Zajednicën ose Republikën. Ne si vetë vendosje jemi 100% të interesuar që ta kemi Republikën. Qytetarët e Republikës natyrisht e kanë shprehur në forma ndryshme disa herë që janë po ashtu 100% të interesuar që ta kenë Republikën. I kemi edhe disa qytetarë, Isa Mustafën e Hashim Thashin, që janë të interesuar ta kenë Zajednicën. Shumë mirë që janë pakicë. Dhe duhet mbesin pakicë. Do ndodhen brenda këtij muaji apo? Thash kur të kemi një datë, do t'i njoftojmë.